Shumë konkurent, pavarësisht se studiojnë për muzik, e shohin The Voice si një mundësi që do t'i lançoj edhe si këngëtar të muzikës së lehtë. Njëra prej tyre është Marsida Shej. Jam Marsida Shej, jam 20 vjeç dhe vim nga Tirana. Pasioni im për muzikën ka lindur që në vogli, më pas vendosa që të konkuroj në liceun artistik për kanto, vazhdimi im në shkollë në lice ishte mjaft mirë, unë e tregova veten se kush isha më në fund dhe u kurorzua më pas me konkurimin në Akademinë e Arteve, marr pjesë në The Voice sepse mendoj që është një mundësi që rrallë të jepet në jetë dhe pse jo për të provuar veten time në një fushë tjetër. E bukur. I, jashtë është për keq. Hojde të Olmo, hojde të Olmo. Shqyqër jo të si, dima në fond. Tane ajo, hajde të Olmo, është e imja si di. Ti gjenj një batu tjetër. Mëse vjedha autorsin. Cik e emrin? Marsida Shej. Marsida. Nga vjen? Nga Tirana. Nga Tirana. Sa vjeq je? 20 vjeq. 20. 20? 20 vjeç. Mua më pëlqeu interpretimi jot dhe për mua ti ke një zë shumë autentik, do mund që i dalohet nga tjerë, dhe kjo e bëri performancën tënde për mua të veçantë, dhe kjo më shtyu mua të shtypë botonin, sepse të dalohet nga tjerët. E ta shiqi dhe për të shoh, më pëlqen njërë së kunishtë. Po, profesor. Normalisht që trajnerja jo të arsh me poli të ashi, nuk e di se sa mund kënë vlerë fjallët e mija, me gjithë tonë dojë themë, sepse është bindje. Kam përshqybin që luhatit e parat vokalit i paten nga emocionet. Ndërsa dytat kam përshqybin që ishë një qik problem intonacioni. Me gjithë të, në tërsi, gjithë shka ishte pozitive, vlena që thëtë Mirjami që zërit është autentik, ke një kadifet bugur, rëndësi ka që të kuptosh këngën dhe të asilësh atë, ti e sole këtë këngë këtu, vokal jytë është mëse i pranushëm, suksese... Nëse do ishe perfekt, nuk do ishe interesante, se pikërisht kjo na duhet, që të tregojmë një zhvillim. Unë pajtojmë me Mirjamin... Thelbi është jashtëzakonisht i fort i mirë dhe... Pajtojmë me Mirjamin, po nuk vlen vetëm për Marsida, po për gjitha ata që konkurojnë me një eveniment të tilë, me një, do të soja, me një ndërmarje të tilë si The Voice of Albania, ta din të lutem, po, ta din të gjithë që ju jeni kandidat që dilni për herë të parë në një skenë kaq masive edhe atë me shoqërim të instrumenteve dhe gjithë qka live. Dhe kjo, bravo ju qoftë se cilit për juve. Bravo!
Bravo! Ka kohë me mamin, me babin që ishin aq të emocionuar sa se ke iden. Edhe unë shumë emocionuar. Ka kohë dhe me babin, babi u preki çik. Atëre, ti bëre një gabim shumë të madh. I thoi atyre me këngë Don't Turn Around, mos u kthe, mos u kthe. Si do kthesh? Unë jam shumë e lumtur që Marsida më zgjodhi mua, sepse për mua ajo ka një zë vërtet autentik dhe dallohet nga zërat e tjera dhe për mua ky është një thelb shumë i fortë për të punuar mbi të.